E përmendët Amazonën, a mund të nëmë nga tregu kompani tjera të ndoja me cilat bashkëpunone, pasi Amazona e dim, do me thonë qëfar kompania është? Po, moj, është BMW-ja, për shembull motorat të tyre, Volvo, Toyota, Nissani, pastaj kompanit maja që në Amerikë, Costco, Cisco Foods, Dyson ato a dini që për fshisa ose për mi... Dyson ose mi lokë, Dyson e dim të qyrë. E që ato, na, i tre kirasim. 350 kompanit tila. Se cila me madhe se tjetra, definitivisht. Definitivisht. Si funksionon, lidhesh me aplikacion? Si funksionon të një përdurë, stathe me e maronën? Më thonë, kjo lidhët me 2G, 3G, 4G, 5G, jo me 3G, 2G, 4G edhe 5G, edhe punon krejt botën. Do më thonë, veç e dhez, është në mall, edhe të mund është me ditë kitë botën ku e ki mallin edhe ata. Po, në anën tjetër onë që po du me... Në software, ose në aplikatë, ose në telefon, edhe mund është me ditë ta man ku është edhe qa ka ndodhë. Edhe nëse ndodhë me shtenë, nëse o vonë, nëse ka kalu temperaturën, ty të vjenë informata. Na e kena edhe një ekip tjetër që mundet me monitoru kejtë mallat për ty. Kur po fletë, sa ekip, po fletë për ekipin, sa ekip keni? Shtash jemi 160 vetë total. Para një viti e nga konë 20, 30, 40, që shumë, jenë arritë shumë shpejt. Shumë shpejt. Po më interesonat pjesa e baterisë, qysh sa gjatë, sepse ultimet janë të gjata, dim dispozitat. Qaj, është një sen shumë interesante, kena bo shumë të fleksibil, që mundë me punu për rrugë, për ocean, ose për aeroplan, edhe mundët bateria me zgatë 3 javë, po mundët edhe 9 muaj. Edhe më varët qysh e konfiguron. E konfiguron gjithë 6 orë, gjithë 12 orë, apo gjithë 5 minuta. E që ato klientave i shumë pëlqenë. Nissan që e kena vëtë tjetër që e kena konë të parë në botë, e kena kryu që të rekerë, po pa bateria që kanë lithium. Si lithium e mundët me pas pak si dangerous good, si malë që dush. E lëshon kështu pak si... Por mundët edhe më konë rrezikshëm për aeroplana, asene ndryshme. Kër e kena qitë që ata, ta shpërët mund është me qitë na për aeroplana pa problem. Krenuar, sa gjatë ka zgjuat, deri kur jeni arë këto, prej që e keni ndëzgju vjehre në telefon, deri këto, të kjo? Filimi 2015 që e kom ndëzgju, ja kom njësë kompanisë, do me dhe në qëshorë kër e kom registru, do me dhe në tuj filimi 2015, dhe i këtu, janarë 2020. Janarë 2020.